Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulimi fundit. Ky përbërës që gjenë të arat, kuron të këmeshkujt, një nga sëmundjet më të mëdha. Arat kanë një histori të gjatë mira vjeçare dhe kanë qenë ushqimi preferuar në Persinë e Lashtë. Ato përmbajnë sasi të konsiderueshme të acideve yndyrore omega 3. Ato janë të pasura me fibra, vitamina B, magnez dhe antioksidant si vitamina E. Studiuesit janë më të bindur se kur për përfitimet e vlerat ushqyese që kanë arrat. Rreth 90% e fenoleve që gjenden te cipa e saj. Format e vitaminave E, të cilat gjenden te arrat, janë të rrada dhe shumë ushqyese. Arrat sigurojnë nivele jashtëzakonisht të larta të vitaminës E, sidomos për shëndetin kardiovaskular të këmeshkujt. Kjo formë e vitaminës E i mbron atë nga problemet e zemrës. Por cilat janë përfitimet nga konsumimi i arrave? Ato janë një ushqim i mirë për trurin. Acidet yndyrore omega 3 që gjenden në shumicë të arrat zhvillojnë në trurin, përmirësojnë kujtesën dhe proceset të tjera. Arrat luftojnë dhe depresionin. Ato janë tepër ushqyese për shëndetin, sidomos për ato të meshkujve. Arrat përmbajnë proteina, vitamina, acide yndyrore omega 3, lektin dhe yndyrna të shëndetshme. Ato kanë gjithashtu një përmbajtje të mirë të vitaminave dhe mineraleve. Arrat përmbajnë një sasi më të lartë të vitaminës B6, e cila ka shumë folat dhe tiamin. Gjithashtu arrat përmbajnë edhe një sasi të konsiderueshme të vitaminave E, mangan, magnez, fosfor dhe ekull. Omega 3 dhe omega 6 janë dy acide yndyrore që nevojiten trupit për rritjen e qelizave, për imunitet, për rregullimin dhe përmirësimin e gjakut dhe parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Arrat janë të mira në luftimin e kolesterolit. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arrat, falë prezencës së acideve omega 3, ulën nivelin e kolesterolit të keq. Arrat janë një ushqim i mirë për flokun. Vaji arrave përmban biotin ose vitaminën B7, kalium, omega 3, omega 6 dhe omega 9. Të gjithë këto elemente forcojnë folikulat e flokut, evitojnë rënjen dhe trajtojnë zbokthin. Arrat kanë edhe veti kundër mykut dhe mbajnë larg infeksionet. Arrat janë një ushqim i mirë për lëkurën. Vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant natyror, ndihmojnë në luftimin e radikaleve të lira si pasojë e stresit, duke reduktuar rrullat në fytyrë. Vaji i arrave ushqen lëkurën, zbardh dhrathët e zi poshtë syve dhe relakson lëkurën. Ato janë të mira edhe për pjellorin. Arrat përmbajnë komplekse vitamina B si folate, riboflavin, tiamin e të tjera. Këto vitamina janë tepër të rëndësishme për gruan dhe fetusin të cilin po pret. Arrat gjithashtu lehtësojnë shenjat e rënda të shtazanisë dhe zhvillojnë në trurin e fëmijëve. Ato parandalojnë sëmundjet e rrezikshme. Arrat parandalojnë sëmundjet falë përbërësve si omega 3, antioksidantëve dhe fitosteroleve. Ato janë të mira edhe kundër diabetit tipi 2. Disa studime kanë treguar se një grusht me arra në ditë redukton me 30% prekje nga diabeti tipi 2, sidomos tek femrat. Ato gjithashtu mund të ndihmojnë kundër shëndoshjes. Arrat përmbajnë proteina dhe fibra që ndihmojnë për një dietë të shëndetshme. Gjithashtu duke konsumuar arra, do i mbani edhe kockat të shëndetshme. Arrat i bëjnë mirë kockave, falë përmbajtjes së acideve omega 3 që gjenden me shumicët e këto. Por përveç këtyre, duke konsumuar arra, ju do të përmirësoni edhe tretjen. Meqense arrat janë të pasur me fibër, ato janë një ushqim i shkëlqyer për tretjen, si dhe luftojnë problemet me të. Gjithashtu, nëse keni probleme me gjumin, ju këshillojmë të përdorni arra përpara se të flini. Gjendra pienale në trup prodhojnë hormonin melatonin, që përgjigjet për gjumin. Ky hormon gjendet te arrat, duke e kthyer këtë ushqim në një ushqim të shpejtë të përkryer për përmirësimin e gjumit. Arrat forcojnë imunitetin. Arrat mbrojnë kundër ekzemës, psoriazës, astmës dhe artritit, sidomos kundër artritit reumatoid. Por ajo që është më e rëndësishme, është se arrat përmbajnë acide të shëndetshme që mbështesin sistemin imunitar, duke parandaluar riprodhimin e qelizave të dëmshme.
Gjithashtu duke konsumuar ara, ju do të përmirësoni shëndetin e enëve të gjakut. Arat në përmbajtjet të tyre kanë acide yndyror omega 3, prandaj parandalojnë çrregullimet e ritmit të rrahjeve të zemrës, reduktojnë mpiksjen e gjakut dhe kanë në shumë pakt në enët e gjakut. Aminoacidet kryesore siç është arginina, ndihmojnë elasticitetin e enëve të gjakut duke reduktuar rrezikun për sëmundje. Prandaj është e këshillueshme që të konsumoni arra për të patur një shëndet të mirë. Por ashtu si dhe me arrat, duhet të tregoni kujdes. Asnjëherë mos e ekzagjeroni me përdorimin e tyre të shumtë, por duhet t'i konsumoni vetëm brenda normave për të marrë të gjitha këto të mira që ne përmendëm më lart. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Arrat janë do të vetmit fruta dhe cilat na ndihmojnë kundër anemis, te hipotenca dhe problemet e gjendrës tiroide, te ulçra e lukthi. Arrat në vetvete janë një burim i mirë i shëndetit, plot me antioksidant dhe materie ushqyese. Nga kjo pemë ushqyese mund të bëni specialitetin në kuzhinë, por edhe preparate shëruese, të cilat e ruajnë shëndetin tuaj gjatë gjithë vitit. Arrat mund t'i kombinoni me mjalt për të kuruar impotencën. Arrat të gjithë e dinë që janë një afrodiziak natyror, me qënëse ato kanë përmbajtjet të tyre vitamina B1 dhe B2, të cilat organizmit i japin energji, si dhe elementet vital, të cilat janë të rëndësishëm për zhvidhimin e gjëndrave. Ato janë të pasura me zinc, i cili është i rëndësishëm për aktivitetin tuaj dhe për punën e prostatës. Në kombinim me mjaltin veprimi arrave, sa vjen dhe shtohet. Në përqindje të njëjtë, përzieni arrat e bluara me mjalt të gështenjve dhe i kombinoni të paktën 3 herë në ditë nga 3 lugë çdo ditë. Për të arritur efektin e dëshiruar, ky mjekim duhet të zgjas nga 20 deri në 30 ditë. Por duhet të tregoni kujdes, asnjëherë mos e ekzagjeroni më shumë se ç'ne po përmendim, pasi në të kundërt mund të japë komplikacione për shëndetin tuaj. Gjithashtu arrat mund të përdoren kundër anemis dhe për lodhjen e tepërt. Pregatitni një përzierje me 0,5 kg mjalt të livallit dhe 0,5 kg arra të bluara dhe një limon. I përzieni të gjitha mirë dhe më pas e konsumoni nga një lugë për të paktën çdo 3 deri në 4 orë. Gjithashtu, nga arrat mund të nxirrni një qumësht, i cili mund të përdoret kundër ulçrës. Qumështi arrave është ilaç i cili përshpejton shërimin e ulçrës në luktë. Në përgatitjen e qumshtit, përvloni 20 gram të arrave të bluara me 2 dl ujë të valët. Tundeni mirë e mirë, kulloheni dhe shtoni një lukë të madhe me mjalt. Para buke, konsumoni të paktën 6 lukë të vogla me qumësht të arrave, në mënyrë që të kuroni dhe të përmirësoni lukthin nga ulçrat. Vetit e arrave nuk mbarojnë këtu. Ju mund të përfitoni edhe nga arrat jeshile, sidomos për të kuruar gjendrën tiroide. Arrat e reja jeshile. Të gjithë din që janë të pasura me elemente kryesor për bërës të hormoneve të gjëndrës tiroide, me jod dhe tirozin. Ky preparat nga arrat jeshile është shumë i popularizuar për shërimin e hipotiroides. Në përqindje të njëjtë përzieni arrat jeshile, të cilat janë sa kokra e lajthisë së bërë, i të cilat më pas i bluani me mjalt. Lejeni në një vend të errët së bashku për 30 ditë, mbas 30 ditësh, merrni një lukë të vogël në ditë. Këtë kur duhet ta përdorni të paktën një muaj çdo ditë rresht esë në mëngjes. Por nëse keni probleme me ulçrën ose stomaku juaj nuk e përballon dot këtë përzierje, mos e konsumoni. Tinktura arrave kundër sëmundjeve të rënda. Imtësoni 150 gram të rënjës së valerianës. Gjithashtu, edhe 50 gram të arrës së myshkut dhe shtoni edhe 50 gram të tjera sytha të menestekës. Nxjerrni në 0,5 litri me vodka ose raki në qofse e keni më të thjesht. E më pas, shtoni edhe 150 gram lëkura jeshile të arrave. Lejeni që të rrinë për 10 deri në 15 ditë në një vend të thatë së bashku. Masi të ketë kaluar kjo kohë, merrni 15 pika të tinkturës në 1 decilitër ujë, të paktën 3 herë në ditë, gjysmore përpara buke. Gjithashtu arrat mund të përdoren edhe si çaj për pastrimin e gjakut. Çaji nga gjethet e arrave përdoret si preparat për pastrimin e tij. Është efikas edhe kundër diabetit, sëmundjeve të lëkurës, hemoroideve, parazitëve të tjera. Pasi ti mlidhni, gjethet duhet i thani.
Përgatit një çaj në këtë mënyrë. 2 lugë të gjetheve të thata i mbuloni me 2 dl ujë të ftohtë dhe i zjeni për 5 minuta. Të gjithë ju që nuk e dini se sa është 2 dl, ajo është rreth 200 ml. Lerini enë të mbuluara për 15 minuta dhe më pas kulloheni. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.